Sot Qendra për Arsim dhe Këshillim Profesional Gjon Nikollë Kazazi me një program artistik ka shënuar 90 vjetorin e themelimit të shkollës. Nxënësit në bashkëpunim me mësimdhënësit kishin përgatitur pika të ndryshme artistike. Dhe projekte të cilat i paraqiten para një numri të madh pjesëmarrësish. Drejtori këtij institucioni Robert Joka I tha se është krenar për kontributin e mësimdhënësve që të arrijmë sa më shumë suksese si institucion. Sot Qendra për Arsimim dhe Këshillim Profesional Gjon Nikollë Kazazi gjakov për 19 vit me radhë e kremton festën dhe ka çka të mburret sepse punon me një staf të mrekullueshëm prej 25 vetave, të cilët nuk e kursejnë mundin e tyre për edukimin dhe arsimimin e shumë brezave të nxënësve që kanë kalu këto 19 vite me radhë, që vitin e arshëm është edhe viti jubilar. Po ashtu dhe mësimdhënësit u shprehen se bashkëpunimi me stafit është arritja e sukseseve të kësaj shkolle. Përndert ditës së shkollës, gjithë mësimdhënësit dhe nxënësit janë angazhuar që të kenë një program të larmishëm me violin, me instrument, në rastet që kemi pasur nxënës, pastaj valle popullore, vallëzime të ndryshme, jemi munduar që të gjithëve t'ju gjejmë talentin dhe t'i bëjmë pjesë të skenës. Ndërkaq për nxënësit më të mirë u shpërndan dhe certifikata. Projektet e shumta të realizuara nga nxënësit e drejtimit të mjekësisë, teknologjisë, ekonomisë dhe gjimnazit u prezantuan për pjesëmarrësit, ku nxënësit u shprehen se janë të lumtur që i realizuan përndert të festës së shkollës. Përndert festës së shkollës, 12 vjetorit të shkollës, na kemi bënë një punim i cili është i përbërë për LED-it, një pajisës e cila komandon LED-in më dhe zbohon telefonit, edhe trafos që e shëndron rrymën për 20 në domat valë. Nga aty u tha se do të vazhdojnë të bashkëpunojnë në të mirë të nxënësve dhe stafit në përgjithësi.